U gapi e motra grek me dalë mu për pare. Futi gjithë grekën. Po pa mua ti thot, po po. Na myti. O plako, me këtë nuk ka pi motra me i dalë para. Me thënë të vërtetën. Një me fut. Një pa qja shima qakët e familjes. Ku ta ketë? Është ganga, po nuk ka. Unë me këtë sa kam dalë do të unë, jo dhe dalin këta legenat e tjerë. Ma bjesh ta mi, ma bjesh ta mi, ai që sha, ai që fuste ty me ty në live që shatë shqiptarët. Erdhi ky rëpqiri, ja. Erdhi ky rëpqiri, ja. Ja shikoj rëpqiri. Ku je pederast? O pederast, o të shifsha motër. Plus i ke marrë smundje. Plus i ke marrë smundje. Si je pederast, ke edhe tabel, ka kuptu dhe kinezi, ka kuptu dhe kinezi si je pederast. Të shifsha motrën! Ti jashtë të shiva rob! Jashtë tani momentalisht! Jashtë ta shiva familjen gojë! Të qinë rob Luani vlla. A kupton, o pedofil, a qifsha rob në pjellë. Se me i tregove që të kum qinë bith? Ngjo, po qin kena një të fort, e ngjo, qin kena një të fort që të përkrah ty ja shi grun mu në pjellë. Po unë ta kum qinë me Denicën, unë ta qiva. Nuk më të qifsha motrën. Një moti ta lam në shtatzon. O të qifsha fisin pjellë ty, rëpshimi. Qin kena i shok? Qin kena i shok që, që të përkrah ty, ose e masi të fort ja shi grun mu në pjellë. A kupton, ça të them më ty? Se ty nuk të shaj, se ty e pjellë motre. Po kë kena njonin që e masi të fort ja shi atë grun. Jo po ka vra 3-4 veta, është shiva grun në pjellë. O vlla, është është. Ej, po o Luan, po ishte të më shama bursa, a nuk e shave i çik i shifsha motrën. Po që kam e shamë atje, so s'merr me pederasta, është e fundit të tha, pederastat mu, po deshe mu, si Luan. Ikse të shira, ikse të shi familje Luan, ikse të shi motrën, ikse të shi ikse të shi racën Luan, ikse të shi motrën, ikse të shi ta shi krun, të shi fëmijt, ikse të shi fëmijt, të shi rob. Sa i shuki pjellë rëpshë? Shka dhe ti tirko se pas ta qaj kajë se kam lujt me dënim. I kësa loj, kësa kësa leku të me më thonë ti, më kështë të me më bë kurt. Dënim me mjekë për i TikToku. Ha? Hajde, ajo, ajo që ka mu zhvesh që kështë tash, do me nej. Ma po, vetëm karin pil ka ma futë dhe më bë. Ha? Amore, hola amore. Alexa, stop. Alexa, stop. S'ke more. Pil, po, të mërë vlla. Po kush është e pjellë motrën se vjen tu, thotë Shqipëria, shi Shqipërinë, Shqipëria avari karin. Kush është e pjellë motrën? Kush e pusha, shut up, qifshare. Kush është e pjellë motrën se vjen tu, e thotë Kosova i Serbia. Kosova i Serbia. Jo. Unë ja shi rëp të hapi që ta, no, o ja no, fus vetës, o e fus në birë bëës, ose ja shi motrën ati. Njënë e këto dyja, dhe im sot se kam fut në bëës që ta. Dhe im sot ja kam shi motrët, me zezak, me arab, me shqiptar, me të Kosovës. Në edhe shqiptar mi kam më dhe të Kosovës, më e kojnë, dhe në drejtë. Ti rrëp kaj, që të të nëzë qave kajnë, atë do Je ka se na qave kajnë në Kozak. Iko Kozak, iko Kozak, se më bë kurthin ti mu të me më largu nga TikTok. Më... Por në gjoj sekond, o butat nuk të largoj nga TikTok, në gjoj herë, okej. O, bllokoj pak këto, bllokoj zonën dhe këty në një sekond. I kam bllokuar. Në gjoj këtu, o, o, o kari, po si e që e kaq karë çun, a dukem besprem unë në budall. Jo, se të me më largu nga TikTok, të me më fut Po nuk largoj më nga TikTok, nuk ka pjellë motre. Da me fut qef leku ti mua dhe mu shput nga TikTok. Kari, në gjoj. Jo, vlla, unë e firmosa 305 milion kontratën ke Barcelona dhe e prisha, se më thanë të mos shka. A shkoj, mos shkoj o çoku. Do me më po, do me më dhënë një ofertë. A shkoj këtë me Kozakun apo jo, çkuna? A shkoj me Kozakun? Po gjoj, o rrotkari se s'pres mbesëm se të kam shokun tim, o debil. A shkoj mos shkoj? Po vllai, du me të dhënë 2.